Televizioni gjerman ZDF ka qenë dje i pari televizion në botë që ka shkuar brenda strukturës së burgut Al-Hassaka në Siri. Në burg mbahen rreth 5000 ish luftëtarë të ISIS, shumë prej të cilëve gjerman, por dhe nga vendet e tjera europiane. Ndërsa gazetarja gjermane arriti të intervistojë disa prej tyre, ata u shprehën se jeta në burg është e vështirë dhe se shumë prej tyre janë të plagosur. Burgu i Al-Hassaka është i tejmbushur dhe kurdët shprehën se nuk mund ta menaxhojnë më. Asnjë prej të burgosurve nuk e di se si do të jetë e ardhmja atyre. Kadir Topçuv, një shtetas gjerman nga Hamburgu, i tha gazetarës se ju bashkua ISIS në vitin 2014. Isha i ri, thot ai. Nëse do të më pyesnin, do të thoja se nuk do ta bëja më të njëjtin gabim. Muhammed Demer gjithashtu la Gjermanin për të luftuar për ISIS. Ai u tërhoq nga perspektiva e të jetuarit në një teokraci. Arsyeja e bashkimit tim me ISIS ishte parimi themelor i shtetit islamik, ku qeveriset me rregullat e Allahut, por tani nuk më intereson më. Deri tani Gjermania ka riadhësuar 7 ish luftëtarë të ISIS. Ndërkohë që presidenti turk Recep Tayyip Erdogan u ka bërë thirrje vendeve europiane të riadhësojnë shtetasit e tyre.